personi, sepse lideri im politik për momentin është qeveria Kurti, Albin Kurti, që e favorizoj. Në më thonë, lider politik, edhe shpirtëror të Allah se të kanë gjujt mediat për një kryje ty të banën... Po, prandaj edhe kam një mu jam me qetë, po për tek Kojshia Shoh kam shumë respekt. Falenderit shumë. Edhe nuk mund ata të mos e pranoj. Shumë falenderit, respekt shumë. Mund të bëj një ndryrë për historinë e Iranit 79? Prandaj është, për mua është lider shpirtëror dhe asgjë tjetër përveç se normal që unë kam di një dhimbje, një keqardhje, e kam shpreh në... Nuk je veç ti, falë Altin, se rralla ju, nuk je veç ti, është edhe Hoxhë Muhamet Kajulli që në një farfur me... Po, Albin e ka shkrujt ma shumë, po unë drejtë me thamë... Është edhe Hoxha Inderu Mustafa Bajrami që... Unë tash po frigohem kosit, po i fryj se më ka djek qumshtin zetë. E di që ke mojt burg... Vetëm një sekundë. Falë, ku se ke mojt burg të pafajshëm, e di për këtë burg. Vetëm diçka, ndjes. Mu për këtë që. Duhet të... Vetëm ta themi këtë, sepse e ndjej në shpirt që ta them që Kosova ka një trup të mrekullueshëm të hoxhallarëve. Domethënë, dhe ka një elit hoxhallarësh të pjekur, të rikthehemi tek tema për stallë për temën. Janë racional në qëndrimet e tyre, domethënë. Doni të më stallë për temën se kem tek tema shumë interesante. Po Jo, doja të thoja që siç e njoh fundin historinë, dhe mendoj që nuk e njoh fare siç e thonë librat e zyrtar, pasi gjithë librat i shkruajnë fituesit dhe nuk ka asnjë libër që s'është 100% me gënjeshtra. Unë kam vite që zgjedhët 1% vërtet, e le më shumë se 1%. Unë besoj ke libra të tjerë, të cilët i gjej, i kërkoj dhe i lexoj, janë ndaluar përgjithsisht në tregun e publik, jo nëpërmjet ndaj censure, po nëpërmjet mosdijes që ekzistojnë këta libra. Unë mu them që në vitin 79 Khomeinin e solli në pushtet për të rrëzuar shahun, jo për arsye se ishte nevojë e popullit, pavarësisht se shahu ishte një kriminal, por sepse Izraeli ishte shumë në hall në atë kohë, se Irani ishte fuqia më e madhe pro-amerikane në rajon. Dhe për të hequr qafe një konkurrent, sollën Khomeinin me aeroplan të financuar nga lobi jude dhe Mossadi i Francës, e sollën pushtet për të prodhuar një armik të ri, për të bërë gjithë luftra që do bënin lindje mesme. Izraeli është shteti që ka prodhuar të gjithë konfliktet, të gjitha hallet e asaj zone. Ka qenë njëri Izraeli? Po, krimin e polit. Jo njëri Izraeli. Izraeli zgjedh armikun. Ushqen armikun që i duhet. Më të keqin, ndonjëherë më të mirin, si ti qelloj, por atë që i duhet për të prodhuar konfliktin permanent. Dhe Irani, në kohën e shahut, ishte aleati më i madh i Amerikës në rajon. Dhe mos harroni një Iran me aq shumë banor dhe me aq shumë naftë. Kush ishte më i rëndësishëm, Irani apo Izraeli? Shkatërimi i Iranit, siç është shkatruar çdo vend në atë zonë, është projekti i Izraelit. Dhe arsyeja pse ne kemi këto vende me këto halle, është sepse ne jemi në një botë të rreme, ku lëvizjet që ne shohim janë të gjitha mashtrime, luftrat që ne shohim janë të gjitha të rreme, sepse luftrat e vërteta janë shkatërimi i civilizimit perëndimor. Kishat janë bosh në perëndim, apo jo, në Europë. Pse janë kishat bosh? Ndërkohë sinagogat plot. Aty kuptohet e gjitha. I zbrazën dhe kishat, e shkatruan krishterimin në Europë dhe tani lufta më e madhe po bëhet në krishterimin amerikan. Pse? Sepse këta e shkatëruan krishterimin, sepse janë armiq të krishterimit. Janë krijuar si një armik i krishterimit, se nuk janë ata që na kanë treguar libra, këta janë pas shekullit II, mas Krishtit. Këta nuk kanë lidhje para Krishtit. E Tora, gjitha këto nuk kanë lidhje me këta njerëz. Dhe këta u është bërë një gjyq në Francë në shekullin e 13, ku është vërtetuar që kjo ishte një fe kundër krishterimit. Dhe unë po ta them, krishterimi sot në Europë i ka kishat bosh, familjet me një fëmijë maksimumin nëse ka familje, ata kanë nga 10 kalamaj dhe sinagogat plot. Kuptojeni lojën kush ishte që. Nëse marrim një anasjelltas të flasim ato çka